Allah shpërbleftë zotin me qira, konstatojmë në pyetje. Hoxhë, çfarë është akikaja dhe cila është profili i saj në Islam? Wa alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Akika është një veprim të cilin e ka bë të ligjshëm Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e që ka për qëllim therjen e kurbanit, falënderim ndaj Allahut për atë cilit Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë fëmijë. Kjo është akika. Kur dikujt prej muslimanëve Allahu subhanahu wa taala i jep fëmijë, ai në shenjë falënderimi që Allahu subhanahu wa taala i ka dhuru fëmijë, duhet me pre kurban. Dhe therja e këtij kurbani quhet akika. Pastaj ka rregulla të tjera lidhje me të. Prej tyre, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: fëmija është i lidhur për akikën e tij. Në transmetim tjetër, fëmijët të cilët prindët nuk i kanë pre kurban kur u lind, nuk mund me ndërmjetësuar për prindët e tyre në ditën e Kiametit. Në një transmetim tjetër gjithashtu, fëmija është i lidhur dhe i ngacmuar prej shejtanëve, derisa me një lloj ngacmimi gjithmonë është për qëllim, derisa t'i theret akika dhe kur t'i theret, kur t'i prejë kurbani, lirohet nga kjo pengesë. Kur lind vajzë do të prejë një kurban, i cili është dele ose dash, dhi ose cjap, por lejohet me pre edhe lopë, edhe mëzan, edhe bukë, edhe bullicë, edhe deve, mashkull edhe femër. Gjithashtu lejohet m'u bashkua 7 vetë të cilët kanë vajza me pre një lopë, ose dy që kanë djem, ka dy, bojnë katër edhe tre që kanë vajza e bojnë 7, kombinimi edhe gjithashtu lejohet. Specifik gjithashtu e akikës është që mishi i akikës nuk lejohet m'u hangër vet, por duhet m'u hangër me njerëz, për me bo, me thirr familja, vllazni musliman a tjerë, shoqni, me rasti duhet me nuk e ka mishi i akikës, nuk e ka dispozitën e mishit të kurbanit. Dhe kjo është në pika të shkurta akika që bëhet në ditën e 7 të lindjes ose në ditën e 14 ose ditën e 21. Këto janë ditët më të mira, por nëse dikujt i ka lidhur dita, nuk ka problem edhe Me bo masi t'i bon fëmija një vjet edhe masi t'i bon 10 vjet edhe masi t'i bon 50 vjet nëse i ka prind gjallë, duhet edhe bon me bo akike, wallahu a'lam.